dënimi informuese se dhe ka marrë këtë vendim, pra jap dërheqje të parevokueshme nga detyra e kryeministit të Republikës Kosovës, dhe duhet ju falenderoj për besim edhe për kraje. Arsyeja e këtij vendimi është se ka marrë thirrje, paraqitem për të marrë në pyetje nga dhomat e specializuara në Hagë, si dëshuar. Qeveritë edhe pushtetet janë ndryshme, jetojmë demokraci, nderi i kryeministit edhe i shtetit duhet ruhet, edhe unë nuk e poshtroj asnjëherë. Në Hagë pashkoj që Ramush Haradinaj i dalë përballë shpifësve, ashtu si e kërkon nderi i luftarit shqiptar. Pasërtia ime edhe luftës u që kësh e konfirmume nga dy gjykime nuk mund njëlloset nga askush dhe asnjëherë. Shteti im është Kosova, Kosova e paprekshme në multietnicitet, në shumë gjufsi, në teritor e kufi. Kosovës i bëhet presioni pa drejt për çmimin e njohjes nga Serbia, ndarja apo dodik republika janë papërballueshme për Kosovën edhe stabilitetin e rajonit. Si kryeminister i qeverisë Kosovës besoj fuqishëm se çmimi për njohje është tregu, dhe për këtë taksa duhet të jetë çmimi i njohjes. Bashkia ndërkombëtare po bën gabim që po insiston në çmim papërballueshëm për Kosovën për njohje. Leadershipi kosovar po bën gabim se nuk po e fuqizon legitimitetin e vendimit për taksën ndaj Serbisë. Herët a vonë të ta kuptojmë se sa dëm i madh po i bëhet vendit me këtë mosunitet. Kosova euroatlantike është e interesuar për njohje reciproke në kufit ekzistues, dialogu për njohje është edhe rruga për tregtit lirë me Serbinë. Kur së është vonë të jemi bashkë tregu për njohje e jo ndarja apo Republika e Dodikut. Me lenin të siguraj se taksa mbetet, ushtria Kosovës shkon para, Trepça është e gatshme për investime, pas kësaj dorëheqje, mandatin ja kthej popullit, sovranit vendos për udhëheqjen e ardhshme me zgjedhje të tjera edhe demokratike. Ju jeni të parët që ju informoj, ndërsa më një herë do të drejtohem me shkresa zyrtare, institucioneve të vendit dhe partnerve të koalicionit qeverisës. Qeveria e vendit vazhdon të kryjë funksionet e veta, pali juve vakum qeveritar, deri në qeverinë e re të dalur ka zgjedhjet e lira dhe demokratike. Me një herë pra, do të i informoj zyrtarisht të gjitha institucionet relevante për këte. Do që bëjmë me besnikri, gjithë jetën, popullit, atë devt dhe shtetit tim Kosovës. Veçanisht ju, nderuar kolegë, ju falenderoj për besimin e dhënë, ishte nder të shërbej venit zbashku me ju. Faleminderit.